Rrokjet. Si ndahet fjala peshku në rrokje? Pe-shku apo pesh-ku? Ndarja e saktë është pe-shku. Cilat janë disa rregulla? Kur dy bashkëtingëllore ndodhen midis dy zanoreve, në disa raste këto nuk ndahen, por formojnë rrokje me zanoren pasuese. Cilat janë këto raste? T'i zbulojmë së bashku. ST, susta. SK, flluska. SF, asfalti. SP, luspa. SR, misri. SM, gjysma. SN, fisnik. SHT, bishti. SHK, peshku. SHQ, peshqiri. SHM, e tashme. SHN, kreshniku. SHNJ, foshnjë. SHJ, veshje dhe SHR, breshëri. Rrokjet, cila është ndarja e saktë e fjalës çifteli? Ndarja e saktë është e dyta. Cila është rregulla? Kur dy bashkëtingëllore ndodhen midis dy zanoreve, në disa raste, këto nuk ndahen, por formojnë rrokje me zanoren që vjen pas. Bashkëtingëlloret BL, tablo, BL, kabllo, BR, zebra, CM, ngacmon, CJ, macja, DR, pudra, DM, admiri, DJ, mbledhja, DR, hudhra, FT, çifteli, FK, jufka, FSH, kofsha, FJ, kufje, FL, cifla, FR, shifra. Si ndahet në rrokje fjala ketri? Ke, tri. Edhe në këtë rast kemi dy bashkëtingëllore të cilat nuk ndahen, por formojnë rrokje me zanoren që vjen pas. Cilat janë këto raste të tjera? T'i shohim. Bashkëtingëllore TL, a, tle, te. TR, ke, tri. TM, Fatmi, ri. TN, je, tno, ri. TJ, fa, tjo, ni. VL, pa, vli, na. VL, ta, vlla. VR, zga, vra. VD, la, vd, rim. VJ, di, vja, kë. ZB, Hazbi. ZD, bra, zda. ZG, te, zga. ZV, xhe, zve. ZM, ka, zma. ZHD, go, zhd. ZHG, lëvo, zhgë. Si ndahet në rrokje fjala panda? Pa, nda. Cila është rregulla? Kur bashkëtingëlloret hundore n dhe m janë pranë një bashkëtingëlloreje tjetër, atëherë këto të dyja nuk ndahen, por formojnë rrokje me zanoren pasuese. Ja t'i shohim rastet. MB, pa, mbu, ku. MP, po, mpa. MT, e, pre, mte. MJ, ba, mje. MR, ze, mra. ND, pa, nda. NT, nën, to, ri. NG, spa, ngo. NGj, qe, ngji. NQ, i, sinqertë. NK, gji, nka, lla. NZ, xi, nxi, fe. NXh, te, nxhe, re. NC, pi, nca. NÇ, me, nçu, ri. Vazhdojmë me ndarjen e fjalëve në rrokje. Fjala lapsi, cila është ndarja e saktë? Lapsi apo lapsi? Ndarja e saktë është rasti i parë. Rregulla. Dy bashkëtingëllore, pra në rastin tonë ps-ja kur ndodhen midis dy zanoreve, në disa raste prej tyre, këto nuk ndahen, por formojnë rrokje me zanoren që vjen pas. Të vazhdojmë me disa prej rasteve. GN, magneti, GL, gogla, GR, tigri, GL, të vegjlit, KS, taksi. KJ, rrokje. KL, biçikleta. KL, bakllava. K R mikrobe K R ko kra P S la psi P L pu pla P J ka pja P R pje pri P R kopra ci Q J shfaqja Q N ndiqni.